E kemi të gjuar këngën Monaco të interpretuar nga Ledri Vula, nga ato pamjet bukura, bregdet, do të kalojmë tek ky bregdeti jon, tek pishina e Gërmis, sepse atje kemi kolegën ton Florindën. Florinda do të bisedoj me Liridon Lapashticën, që është kryeshef i ndërmarrjes Sport Marketing, për na tregu pak më shumë se si e kam fillu këtë sezon në pishinën e Gërmis. Përshëndetje edhe njëherë, Lola. Përshëndetje për ty Flanza dhe njëherë dhe për gjithë shikuesit që po na ndjekin. Jemi tek pishina e Gërmis. Pishina e Gërmis ka filluar punën nga dita e shtunë. Sigurisht që përgatitjet janë përfunduar para kësaj dite. Do e shohim në vazhdim me disa pjesë të pishinës. Pashtu do flasim edhe me Liridoin, ashtu siç e prezantove edhe ti, për përgatitje se si ka jetur deri më tani dhe sa ka pas ndryshim nga koha e pandemisë, sepse e dina që gjatë kohës së pandemisë nuk ka pas shumë vizitor. Liridon, mirëmëngjesi. Mëngjesi për juve, për Flanzën Studio dhe gjithë audiencën e gjerë të Radio Televizionit Kosovës. Faleminderit shumë. Do e fillojmë nga përgatitja e pishinës së Gërmis. Po, ashtu që shë thet shtunën, 25 qershor dyrt e pishinës të Gërmis janë hapër. Kemi qenë gatshëm më herët, po për shkak që moti ka qenë i paqëndrueshëm dhe temperaturat tek këtë javë kanë filluar të ngriten në nivelin që t'jenë mjaftueshme edhe për pushusit. Atëherë prej shtunës kemi fillu, dy ditë kalun, shumë mirë ka shku këj vikend edhe presim që ditë tjera, javë tjera, deri ditën e fundit të gushtit, kur edhe pishina i mbyll dyrt për sezonën verore, të ketë qytetarë, vizitorë edhe të vinë të freskon. A ka pas ndryshime nga ato vitet e kaluara, por edhe para pandemisë, sepse dina që ka ndoshta disa vite që nuk ka pas investim në pishinën e Gërmis? Po, në investime kapitale është e vërtet në bazë të arkives aty ku kom pa, sonjëm që 2 vite, kjo viti 3 që menagjojna me pishinën, është viti fundit 2015, kur është bëjë investimi fundit kapital pe aksionarit komunës në këtë rast. Normalisht gjithë kjo pishinë, gjithë kjo hapsirë, dikon 5 hektar, me rujtë si të tilë, duhet edhe investime, duhet investime të mëdhaja, por shpresojmë tash kryetari Rama, menaxhmenti i ri, aksionarët të cilët janë emëru, për vitin e ardhshëm të ndahet një buxhet edhe në pjesën e infrastrukturës pishinës të investohet, se është tash kështu me kat për të këto vitet, mos ketë një investim mirëmbajtje më të mirë në aspektin e infrastrukturës, është e gjitha pjesa e betonit e cila i ekspozohet temperaturave të ulta të larta, që shedim që mbretrojnë në 4 sezonet të këne, po edhe uje me kimikate është ajë cilje dëmëtëm betonin edhe me siguri shijet edhe ka pas ankesa prej disa qytetarve me drejt që ka dhe thëtë munges të investime kapitale. Kurse saj përket anës të higjenës, siguris edhe mikpritjes, une i garantoj gjithë qytetarët, po edhe kam pa dhe vetë me siguri ata cilët e frekuentojnë gjithë ditë, e jemi në nivel, është ajo pjesa estetike që përdojmë kozmetike të që kështu që pehup edhe atë vullnetin edhe punën e madhe që bëhat prej stafit, për arsye që ne edhim që kjo i ka diko 21.000 litra tën uj, pishina e Gërmis, edhe jam pompat ato të cilat 24 ore e bajnë qarkullimin e ujit, është klori ajë cili 24 ore është në ujt e pishinës të Gërmis, po dhe kemikate tjera cilat janë të nevojshme që tekniku i cili është aty poshtë tek pompat i qëndrën gati kësaj pjese. Po në aspektin e sigurisë është, jemi siguru që autoambulancën ta kemi atje për balë, është gjithë dit doktori, infermierja, po ashtu e kanë automjetin aty për gjithë rast. Mande i kemë 12 shpëtimtarë që kemi angazhu gjatë gjithë sezonës që do të qëndrojnë në pikat e tyre rrëth pishinës, po ashtu sigurim fizik në aspektin e siguris rrëth pishinës, është ana tjetër e higjenës edhe mirëmbajtësit që kemi angazhu një ekip prej 6 personave. Këto e nkret ato pregaditjet sa i përket pjesës resurseve humane që ne i kemi përsipër edhe i menaxhojmë, i kemi qëndru datave strikte, gati që t'jemi gati, edhe jemi gati, e kam pa dhe qytetartë, i kemi pritë, po të pjesa e investimeve kapitale atëherë, aty pak shumon nuk më varet prej neve, s'kemi pas mundësi, si ndërmarje kemi vetëm në aset që menaxhojmë.
So ka ndiku pandemia, kur ka qenë ato dy sezonat të cilat nuk ka pas shumë vizitor dhe ka qenë e mbyllur, edhe a keni menduar për çmimet, sepse dina që të ditët e fundit ka pasur ngritje të çmimeve, po a keni mendu me i rrit çmimet, ose a keni donë çmimin qysh ka qenë? Po çmimet janë të njëjtat, të marë parasysh gjatë bisedave me aksionarin edhe komunën, nuk kemi dashë që të privohen shtresat ndryshme të qytetarëve që mos të mund të përgjigjen në shtathires tonë që po hapën dyrë të pishines, nëse është një çmim i pa përballueshëm për të atëherë, mos të mund të vinë të freskohen në pishinë. Janë ato, muj me thonë, dekadës të fundit, edhe këto çmime 1 euro për personat prej moshës 7 vjeçare, kurse është 2 euro për personat e rritëm. Po, ky çmim ndryshon gjatë vikendit për të rriturit veç, kurse pas orës 4 prap çmimi kthehet në 1 euro për personat e rritur. Kurse pjesa tjetër që e that për pandeminë ka qenë normalisht shumë e vështirë si për gjithë qytetarët e Kosovës edhe për neve si ndërmarje kemi pas humbje. Dim 2020-ën kemi operu vetëm gjatë muajit korrik. Një korrik është hapë nëse zgaboj dikon me 30 jemi mbyllë prej me një vendim të qeverisë aso kohet Ministrisë të Shëndetësisë. Po, kur është në pyetje interesi shëndetësor publik, atëherë normalisht e kemi respektu, po nuk kemi pas që kemi marrë ndaj ndim, apo ndaj subvencion, apo prej qeverisë në atë kohë, përveç se komuna në ka qëndru afer me pagat për stafin. Kurse viti i kalum, ishte më e mirë saj, kuptohemi, se kemi hapë në kohë dhe kemi operu gjatë gjithë sezonës, por ka qenë prapë me kufizime. Ne jemi duke parë pjesën e pishinës. A kishë mujtë që shikuzë me u tregu për ata që dojnë më ardë, cila është pjesa pak ma e thellë edhe për fëmijët të cilët mundën me e bo të amon pishinën ma lehtë? Po, këtu po shijet, ta është më siguri ka mërmoni, ajo pjesa me shiret është tek topogani që shëquim, është pjesa ku e ndanë thëllësin e pishinës në këtë pjesën e majtë, është thëllësia 2 metra, kurse pjesa tjetër është 1.60, 1.40, mandej shkon kështu me nivel shumë atë ullë të atje denjë 40 cm, pjesë ku zakonisht frekuentuat prej moshave matë vogla. Kjo pishin të kalume ka pas një thëllësi denjë 4 metra gjysë, po si që falu ma erët, dikon vitin 2015, është nivelizu dhe është në 2 metra kjo pjesa këtu mra pa shpinës. Mirë, e sa i përket produkteve ushqimore dhe të pijeve, si është procedura që ata të jenë prezent për shkak të kompanisë të ndryshme? Po, zakonisht është një praktike që kanë ndjekë ndërmarrja ndër vite, e jepë në shfrytëzim operatorëve ekonomik që merren me gastronominë. Është një çmim i caktuar që vendoset nga bordi. Për këtë vit ka qenë 20.000 euro shuma, bëhet thirrje publike në webfaqen e ndërmarrjes, aplikojnë operatorë të ndryshëm edhe ajo shifra më e lartë do thotë është në favor të ndërmarrjes dhe normalisht vendoset duke mos përjashtuar edhe ato kriteret që duhet plotësohen prej operatorit, siç është çmimorja, plani i zhvillimit të veprimit mbrana pishinës edhe gjitha këto i kërkohen. Për këtë vit fatkeqësisht ta them kështu ka qenë 3 herë në shpallje, 4 herë kemi shpallë thirrjen edhe nuk ka pas operator të përgjeshëm që ka shprej interesim të bëj pagesën edhe tjetë brenda pishinës. Mirë, do dalim tek pjesa tjetër. Sa ka hapsirë pishina e Gërmis për qytetarët? Po si hapsirë është 5 hektarë, rrëth 5 hektarë, kështu komplet në brenda këty në rrëthojave që i ka. Normalisht është prej matë mdhajave në Kosovë, po dhe region me sa këmë hullumtu e këmë pa, ka hapsirë të mjaftueshme, është një pozicion shumë të favorshëm këtu në hyrje të parkut nacional të Gërmis. Na në këtë mëngjes po shohim që është uji, gjelbrimi, mandej pamja është fantastike, ne pamjen e ka fantastike me gjelbrim për rreth, edhe qytetarët vërtet kur vinë këtu edhe pushojnë, jo vetëm se vinë të freskohen, po është edhe vend që mundër me pushu. Por sa i përmendet qytetarët, sa janë ata në aspektin e edukimit, sa e ruajnë pishinën, sepse ju punën e ju e bëni, një pjesë tjetër e madhe i takon edhe qytetarëve, kujdesi për shembull hudhja mbeturinave, pastaj ushqime që këto konsumohen, pastaj mbeturina që mund të hudhen edhe në ujë. Sa keni mujtë me vrejtë që jemi të përkushtuar në këtë pjesë? Tash kjo, më shumë, më shtajmë fokusua në pjesën kërë ishte
pandemia dhe ajo mbajtja e distancës, me të thonë drejtën, falënderues jam për gjithë që kanë qenë se janë disiplinuar në aspektin e aty në rregullave kur kërkohen. Zakonisht ne edhe ju rrim gati, ndoshta që fëmijët nën moshën 12-13 që janë nuk i lajm grupet caktuar pa e pasni të rritën të futën brenda hapësirës. Po në momentin edhe nëse janë infiltruar apo janë fut pa i vret, në momentin që nalt identifikohen prej sigurimit që ka grupe caktuar, se zakonisht ato grupe edhe pikrijojnë disa probleme të vogla, këtu ta them, automatikisht duhet të dalin jashtë pishinës edhe të ju thirën prind apo të marrin edhe të lypet një kujdestari tyre. Pjesa tjetër që vinë këtu, ka shumë qytetar që pishinën e Gërmis e mbazat ditore e vizitojnë, do të janë të rregullt edhe janë disiplinuar, normalisht ka ona e higjienës pastërtisë që shumë strikt. Sa mirë. Dëgjo shumë e mirë, por shpresojna që edhe gjithë ata që po na dëgjojnë që kanë më ardhur dhe do vinë, ta marrin këtë pjesë shumë apërsi, sepse dina që na shumicë ne kena ndorë. Nëse nuk kujdesim me ne është prapë një gjë që mbetet në moralin tonë. Sa i përket të pjesës së vizitorëve, cila është mosha që më së shumti? Me thonë drejtën gjitha shtresat, nështë ka prej atyne që vinë tash që janë penzion tash, i shpunojnë starësimit, i shpunojnë së ndryshëm dhe i shë gjithë ditë këtu e kalojnë ditën. Po ka dhe moshat 9-15 vjetë që vinë me familjarë, ma ndaj generata ata të cilët janë në mosh të adoleshencës gjatë ditës, e frekuentojnë mes ditë, ka prej zyrtarëve që dhe në ora 4 punojnë, edhe mandej pas orës 4 dhe në 6 vinë e shrydzojnë atë 2 orëshin dhe sa pishinat mbyllët, gjitha shtresat. Vitin e kalum ku mujtë me pa shumë qytetarë dhe të moshave të ndryshme që e vizitojnë pishinën e Gërmis. Është kështu një miks i moshave, nuk është që vinë vetëm të ri, apo nuk ka të vjetër, po jënë miks edhe është vend edhe që vinë shumë familjarë. Vinë familje gjatë zakonisht vikendeve, ka shumë që kanë mundësi, dhe thët i kanë ditë e ndame për pushim, edhe vinë me gjithë familje. Normalisht, po besoj që ka edhe jashtë Prishtinës që vinë, jo vetëm ta që janë në krye qytetë. Mirë, saj përket të ardhmes, në sezonin e ardhshëm, keni menduar të ketë ndryshime në pjesën ku është edhe pishina? Për shembull, të ketë ndoshta më shumë lojra, si që është topogani, të ketë më shumë hapsirë për fëmijët? Po, edhe menaxhmentet e kalume, para se të jemi këtu, po edhe prej tash kur jam, do të ekzistojnë ato komunikime të zyrtare, emailat zyrtarë që në stop ju kemi drejtu komunës me projekte të ndryshme brenda pishinës që të investohet, po tash në pamundësi, nuk e di, ose mos interesimi i dur për anës tyne, kam betë që shkam betë kjo situatë në pishinën e Gërmis, po shpresoj kryetari Rama që të ndaj një budgetet për vitin e ashëm ose 3 vitet e ashëm dhe saj kanë mandat pjesë budgetore tjetë edhe në planet e ti pishina e Gërmis. A i dje vetëm se ka qenë këtu, prej safër me ka pa edhe është interesu normalisht se ku është e nevojshme që të investohet brenda pishines. Është edhe pjesa e aksionarve që kanë ardhë, kanë qenë edhe në hapje zyrtare, po edhe kanë pa prej safër me interes, kanë të regu interesim shumë të madhë që pishina të trajtohet në linjën bugjetore ndër vitet tani në komunën e Prishtinës për investime kapitale. Mirë, edhe për fond me ju tregu gjithë shikuesve nga cila orë hapet deri në cilën orë do jetë e hapur pishina, edhe po ashtu kur do përfundoj sezoni. Në 8, jo po në 10, në mëngjes hapet. Sepse ne i kemi pa disa qytetarë që kur erdhëm prapë këtu në pishinë i pam që ata janë në orën 8. Ka kërkesa që... Ka shumë kërkesa, e folu ma erët, ka shumë kërkesa prej qytetarve, një pjesë e tyre cilë dalin është ta shumë herët me jetë në Gërmi, edhe më takuin këtu në orat 8, 9, pëse s'pe apnin 8, ka kërkesa. Mandej është kërkesa e disave, ta që kështu kushtimisht ma demel nështë ta që dojnë në shfridzu ma shumë pas ditën, kërkojnë që pas orës 18 të vazhdojt dhe në ora 20, pëse jo gjatë sezonës dverës, po këtu janë kërkesa tyre, po tash me stafin që e kemë edhe 8 orë shi punës është nga rkesë e madhe, normalisht që vazhdojnë të qëndrëja i orar, prej orës 10 dhe në ora 18, mbyllën dyrt, qmimet i thamë, kjo është. Edhe të përfundoj, sigurisht në doshta fillim të shtatorit. Është dita e fundit e gushtit, po. Dita e fundit e gushtit, lirë danë shumë falim dite, suksese. Knaci, jenit mirë sa ardhur.
Faleminderit shumë. Atëherë, nga pishina e gërmis, nga kjo pamje e bukur, unë i ftoj të gjithë zyrtarët e cilët duan të freskohen, mund të vinë këto, është çdo ditë e hapur, ofron kushtet e mira dhe të pastërta, dhe po besoj që numri krahasim me vitet e kaluara, këtë vit po besoj që do të jetë më i madh. Edhe kaq nga kjo lidhje, ne do shihemi herave të tjera në vendet e tjera. Faleminderit. Faleminderit për këto informacione, Florinda. Sa i përket pishinës Gërmis, pra tashmë është hapur sezoni i pishinës së Gërmis. Është një ndër pishinat më të mëdha të vendit tonë, ku qytetarët e komunës së Prishtinës gjejnë relax dhe kalojnë qaste të këndshme në këtë pishinë. Pra është hapur çdo ditë të gjitha informacionet, po besoj se i keni kuptuar nga Florinda dhe Liridoni. Pra do të vazhdojmë tutje me rrjedhën e programit të mëngjesit, me muzikë, pastaj do të shoqëroheni edhe me edicionin informativ.